Ka mjekë këtu kanë ardhur gratë keq hall natën, nuk vete dot. Pse se janë gratë nuk vinë dot. Edhe një që qe këtu një ardit që e ndihmonte zonën tonë, ai ishte shumë i mirë, ata e morën çon në Fier. Pa to si ngeli, pa njeri fare. Poliklinika qendrore duhet të ketë 12 mjekë, nga 12 ka mbetur 3. Këta 3 u shërbejnë 40.000 banorëve të bashkisë së Patosit. Këtu është kot. Dëgjo ça të thotë Flamuri tyja këtu është kot, unë e kam 5 vjet aty në shpi plakën. Hajde bëj qetësuese dhe ik. Po kur keni ndonjë urgjencë, ndonjë gjë kështu, po, analizat ku i bëni analizat këtu apo i bëni Tani këtu s'ka për analiza. Po. Jo, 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 jo. Ku i bëni? Në Fier. Hajde t'i bëç, te privatët më shumë vemi. Shtet kështu, unë po vete e kam qenë dhe në gjithë gjërat, po kështu si këta jo. Jo, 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 fare, fare, nuk ça njeri kokën të keqen. Vetëm laborator nuk ka për analiza shteti atje. Po. Pa të tjera ti ka. Kjo i di mirë se ka punuar. Ke punuar aty ti? Si pensionist i qytetit të Patosit, si është shërbimi mjekësor? Po shërbimi mjekësor këtu janë çupat të përkushtuara, nuk janë keq, po s'ka, ka mungesë, ka shumë mungesë. Shikosh 2-3 doktoresha janë, edhe ato janë vajza të reja, janë kështu, janë të përkushtuara, po s'kanë eksperiencë pune, kanë mbetur, thuaj, me infermier kanë mbetur. Sa vjen edhe po, dhe degradimit po vete, nuk ka. Unë nuk e di, po unë shikoj që zyrat e mjekëve të janë të kyçura. Zyrat e mjekëve shikoj që janë të kyçura. Këtu poshtë janë dy vajza, edhe mas dite janë dy infermiere aty. Edhe s'ka, nuk ka mesim përpara. Sa vjen e ka rënë. Faleminderit. Është një dy fjalë për shërbimin mjekësor? Dy fjalë. Asnjë s'ti jap dot, se nuk më ka çuar asnjë. Po mjek, ka mungesë akoma edhe në mjek, sepse një pjesë kanë iku, kanë ardhur ca dhe që janë dhe pensionist pleq. Pleq pensionist vazhdojnë vizitat ato. Ka mungesë. Specialist jo, jo, pa dhe kështu pa ta ka mungesa. Tani, drejtoresha na tha që nga 12 mjek që duhet të ketë poliklinika qendrore e Patosit ka vetëm 3. Nuk ka mjek. S'ka mjek. Ju si i shikoni? S'ka mjek, s'ka shërbim shëndetësor. Ju e keni të paktën këta tre që janë. Po këta mundohen, ata që kanë janë tash më të mjeku tjetër do shkoj. Se mungon më mjeku im. Mjeku juaj mungon. Po.